koncepti për vullnetarizmin në Shqipërinë e kohës së komunizmit ka qenë shumë i reduktuar. Në vitin 2002, 2003, 2004, në kuadrin e një projekti të PNUD-it, unë kam punuar për një studim të gjerë për vullnetarizmin në Shqipëri. Në atë kohë tingonte pak si anakronike që të angazhohej të shkruaj një punim monografik të gjerë për vullnetarizmin. Duhet të theksuar se vullnetarizmi është një veprimtari shumë funksionale, e cila ka ekzistuar në shoqërinë njerëzore jo në periudhën e komunizmit, por shumë kohë para komunizmit. Është një veprimtari e cila është e pranishme në të tëra shoqëritë, në masa të caktuara, në proporcione të caktuara, shumë funksionale i shoqërisë. Pra një indi domosdoshëm, një indi që pa të cilën nuk funksionon dot shoqëria. Shqyrtimi analitik i shoqërive të ndryshme, i formacioneve të ndryshme ekonomike shoqërore rezulton se çdo formacion që nga komuna primitive deri në ditët tona e ka patur si indi të dukshëm së të padukshëm, herë më veprues, herë më pak veprues, por si një indi të domosdoshëm veprimtarinë vullnetare. Në rolin e nënës, gratë kryen një vëllim shumë të madh punë vullnetare, një punë shumë fisnike. Në qoftë se do të bëhesh panteoni i vullnetarëve, padyshim figura e nënës do ishte figurë qendrore në këtë panteon. Një investim i jashtëzakonshëm, mundi, djersë, emocionesh, investojnë nënat, sidomos nënat në Shqipëri, për edhe arsye të kushteve të vështira që ofron shoqëria shqiptare, për të mirë edukuar, për të mirë rritur, për të mirë arsimuar fëmijët e tyre. Ne flasim shumë për gjeni. Shumica e gjenive në shkencë, në artë, në letërsi, në muzikë janë burra. Ky është një fakt i pranuar, por ne asnjëherë ose shpesh nuk e themi që prapa këtyre gjenive ka investime të jashtëzakonshme në nënave të tyre. Edhe kjo duhet pohuar me plot gojën. Këto gjeni nuk do bëheshin kurrë nëse këta nuk do të ishin, si thuaç, në një mjedis komod që kanë krijuar kryesisht nënat e tyre. Sepse është një konsum shumë i madh emocional, është një konsum shumë i madh njerëzor, dhe një nga arsyet që ne kemi shumë pak gjeni në fushë të ndryshme të krijimtarisë në radhët e grave është fakti se ata, si thua, që energjitë më të mëdha i kanë investuar për fëmijët e tyre, i kanë investuar për këto gjeni të meshkuj. Prandaj për mua ky kontribut duhet ndarë me nënat e tyre. Ky është ndoshta një vizion që duhet të zërvohet. Krahas kësaj, puna vullnetare duhet parë në shumë plane të tjera. Tërë popujt e botës pa përjashtim kanë përjetuar periudha të rënda robërie, periudha të rënda pushtimi. Shumica dërmuese e luftëtarëve të lirisë kanë qenë vullnetarë. Dhe këto vullnetarë natyrisht kanë kontribuar me mundin, me djesën dhe me gjakun e tyre për lirinë e popullit të vet. Natyrisht ka patur dhe vullnetarë internacional, vullnetarë të cilët kanë shkuar të luftojnë në shërbim të rrugës lirisë dhe të qëllimit të popujve të tjerë. Një model nga më interesantët, nga më imponuesi dhe nga më prestigjioset është dhe angazhimi i më shumë se 2000 luftëtarëve internacionalistë në luftën e Spanjës në vitet 30. Pra që një barikadë që u ngritën popujt përmes vullnetarëve kundër hordhive fashiste naziste që po vinin në fuqi në këtë vend, që bëhet si thua një nga barierat kryesore të përplasjes së popujve me diktaturët e tipit nazi-fashist. Duhet theksuar se edhe veprimtaria e mjaft klerikëve që nga themelimi të organizatat parafetare deri më sot, sidomos e klerikëve të ndershëm, korrekt, të aftë, profesionalisht, është veprimtari vullnetare. Ajo vazhdon të mbetet e tillë dhe si e tillë ajo ka një fuqi më të madhe socializuese, edukuese e kështu me radhë. Pra edhe në këtë plan duhet parë si një veprimtari vullnetare, si një ind që e përshkon shoqërinë njerëzore, që ndihmon në mirë funksionimin e shoqërisë njerëzore. Por ka dhe disa sektorë të tjerë ku, si të thuash, veprimtaria vullnetare shfaqet në një plan edhe më veprues. Nëse ne sot jetojmë më mirë, jetojmë më gjatë, jetojmë më pak dhimbje, kjo i detyrohet në radhë të parë investimeve intensive në fushën e kulturës, në fushën e dijeve, në fushën e shkencës. Puna e shkencëtarëve të mirëfillt, puna e dietarëve të mëdhej, puna e filozofëve të shquar, puna e shkrimtarëve të mëdhej si Shakespeare, të cilët sa do të jenë paguar për kohën e tyre, ato përsëri kanë bërë një punë vullnetare. Veprimtaria e tyre krijuese, e gjerë, e shumanshme, poliedrike, i shërben shoqërisë njerëzore, ka shërbyer shoqërisë njerëzore në kohën e tyre, i shërben tanishme siç do shërbejë së ardhmes, siç shërben pajmat amerike, që nga gati 3000 vjet më parë edhe vazhdojnë akoma të shërbejnë njerëzimit. Pra në këtë plan, veprimtaria kulturore e mirëfillt, nderia cilësore kulturore është veprimtari vullnetare. Krijuesit sa do të paguhen, ata përsëri ikin të papaguar nga kjo botë. Por ka, si thua, segmente të caktuara të veprimtarisë shkencore të cilat kanë të bëjnë më drejt për drejt me jetën e njerëzve, me, si thua, me përmirësimin e kushteve të jetesës, me
rritjen e gjatësisë, me lehtësimin e dhimbjeve nga sëmundjet e ndryshme e kështu me radhë. Kjo është puna e mjekëve dhe në radhë të parë e shkencëtarëve në fushën e biologjisë, në fushën e mjekësisë. Vëmendëria e tyre vullnetare është një vëmendëri e cila ka një përmas altruizmi të theksuar. Sado të mund ta shpërblesh një mjek që kryen operacione shumë të ndërlikuara, puna e tij është shumë altruiste. Jeta e njeriu nuk ka çmim, kështu që edhe puna e tij nuk ka çmim. Por ka dhe një kategori shkencëtarë shumë të shquar në fushën e mjekësisë, të cilët i kanë dhënë shumë shkencës, i kanë dhënë shumë dijeve mjekësore, përvojës së shërimit të sëmundjeve. Ndoshta mund t'i referohem një shembulli shumë domethënës që i përket shekullit të 20. Padyshim një nga shkencëtarët, një nga dietarët që ka bërë një kthesë rrojësore në historinë e mjekimit të sëmundjeve të ndryshme është Alexander Flemingu. Ai shpiku për herë të parë antibiotikët. Sado të jetë shpërblyer Flemingu për atë shpikje madhore, duhet theksuar se nuk është shpërblyer asgjë. Kontributi i tij në shërbim të njerëzimit ishte i jashtëzakonshëm. Miliona njerëz në botë jetojnë më gjatë, jetojnë me më pak dhimbje, jetojnë pa infeksione, shpëtojnë nga sëmundjet e ndryshme të saj të kësaj shpikje madhore të Flemingut. Sikur t'ia pranojë Flemingut gjithë Anglinë, përsëri kjo shpikje është shumë e madhe, vlen shumë më tepër se sa vetë Anglia. Në këtë kuptim, puna e mjaft shkencëtarëve të shquar është e mirëfillt punë vullnetare. Pra, e para në këtë plan të gjerë, vëmendëria vullnetare është një ind që ka përshkuar dhe përshkon shoqërinë njerëzore në të gjitha fazat e organizimit dhe të zhvillimit të saj. Natyrisht në vitet e para të pas luftës së dytë botërore, në shumë vende komuniste kanë funksionuar struktura të caktuara që organizojnë vëmendërinë vullnetare, e cila fillimisht synonte të rindërtonte vendin, e shkatruar nga lufta, dhe pastaj të ndërtoshin objekte të mëdha, vepra të mëdha. Duhet të thënë se në vitet e para pas luftës së dytë botërore, vëmendëria vullnetare në Shqipëri ka patur mjaft funksione pozitive. Ka pas funksione edukuese, socializuese, ka patur funksione që zbuse konfliktet në mes njerëzve, luajnë të të rëndësishëm për përhapjen e arsimit të dijes, për përhapjen në mënyrë urbane jetese e kështu me radhë. Madje duhet të theksuar se në vitet e para pas luftës së dytë botërore ka patur dhe shkëmbime brigadash internacionale në punë vullnetare. Ka dokumenta që provojnë se në Shqipëri kanë punuar në vitet e para pas luftës, në sidomos në Hekurudhën, Durrës Peqin, Hekurudhën Durrës Tiranë, kanë punuar brigada vullnetare, brigada bullgare, brigada serbe, brigada rumune, brigada greke, kështu me radhë. Ndërkohë kanë shkuar edhe brigada vullnetarësh shqiptar në ish Jugosllavi, në Rumani, në Bullgari, kështu me radhë. Por duhet theksuar se në periudhën e regjimit komunist me punën vullnetare është abuzuar në mënyrë të konsiderueshme. Shpesh, sidomos që nga viti 1958, puna vullnetare gati u fut në kanalet e një trajtimi burokratik. Ajo më shumë trajtohej si një punë në prodhim, një punë e rëndë në prodhim, një punë që synonte në farë mënyre t'i ulte hundën intelektualëve të shquar, t'i detyronte ata të afroheshin me masat, madje me atë pjesë që vuante më shumë, që i nështroi një punë fizike të rëndë, sfilitse. Profesor Zydiu, në gjitha shembuj që ju sollët, duke e trajtuar veprimtarinë vullnetare si një ind të domosdoshëm për humanizimin e shoqërisë, përmendët që nuk është një punë absolutisht e papaguar. Domethënë, ndoshta nuk është e paguar aq sa duhet. Si koncept, ç'mund të quhet veprimtari vullnetare? Puna krijuese, edhe kur është brenda strukturave që paguajnë, është veprimtari vullnetar, në thelbin e saj është vullnetare. Ai kryen një veprimtari të caktuar, ka një pasion të caktuar për një zbulim shkencor të caktuar. Ka një motivim dhe duke punuar, duke arritur një shpikje madhore në thelb, ai për këtë shpikje paguhet shumë pak ose s'paguhet fare. Në thelb kjo është veprimtari vullnetare, se paguhet shumë pak ose s'paguhet fare, ose më saktë, pagesa që merr ai është kaq e vogël, krahasim me kontributin që jep për shoqërinë, saqë në thelb kjo është veprimtari vullnetare. Për vullnetarizmin ka përcaktime të ndryshme. Por në shoqërinë tradicionale shqiptare ka patur shumë veprimtari vullnetare. Shumë punë që sot i kryejnë në punësit, në shoqërinë tradicionale shqiptare, pas struktura shtetërore, to i kryente miku, i kryente shoku, i kryente si punë vullnetare. Në kanunet shqiptare ka përcaktime shumë interesante për vullnetarizmin. Për shembull, në kanunin e Skënderbeut ka një përcaktim që më është më i dukur një përcaktim fare shkencor. Dhe unë e kam cituar edhe në libër, sepse meriton të vërtet citohej ky përcaktim. Në kanunin e Skënderbeut, puna vullnetare quhej punë falanike. Puna falanike, thuhet në kanun, është punë që kryhet për nder, pa detyrim, pa shpërblim. Në këtë kuptim,
puna vullnetare është një punë e papaguar. Sociologjia e suksesit. Sociologjia e suksesit. Vërtet flitet shumë për paranë, ekonominë e tregut dhe kjo para është bërë si gogol tek ne. Shpesh ka marrë para pa me të shumtuara, por unë mendoj që edhe në këtë ekonominë e tregut, nëse do të mirëregullohen shumë çështjet sociale, do kishte hapësira të mjaftueshme të gjëra edhe për punë vullnetare. Por ekonomia e tregut duhet patjetër të shoqërohet me një dimension shumë të domosdoshëm që quhet dimensioni social i ekonomisë së tregut. Fatkeqësisht, ekonomia e tregut në Shqipëri në disa aspekte i ngjason ekonomisë së tregut që është filluar në Evropë në vitet 1830, 1840. Pra jemi shumë të shfazuar në kohë. Dhe duke qenë të shfazuar në kohë, pra duke realizuar një ekonomi tregu të egër, të ashpër, jo me përmasën sociale të nevojshme që ka marrë ekonomia e tregut në vendet e Evropës perëndimore, sidomos pas lëvizjeve masive të studentëve dhe punëtorëve të viteve 68-70, duke u kthyer shumë prapë në kohë, në fakt ne shoqëria shqiptare ka provokuar një varg problemesh sociale që lidhen me paranë, duke se lidhen me paranë, që fetishizojnë paranë, por që në thelb krijojnë shumë plagë sociale, të cilat nuk është lehtë të riparohen.